Shikues të nderuar, mirëdita dhe mirëseerdhet në pasdite si kjo. Gjithmonë, para se me fillu emisioni, ndalem edhe mendojm si ta hapë, si ta bëj një hyre, sa ma bukur, sa ma interesant. Të lidhëm pak me temën nëse veç kemi caktu temë për të emisionit, ose të ndërlidhëm disi me mësafir të eftuar dhe ta bëj një hyre që ti bashkëpërfshi edhe ata. Mirë po sot do t'ju dëshiroj mirëseardhje e shkurtë të Shqip dhe do t'ju them urime dita alfabetit dë gjuhës Shqipe. Po pasi që kjo dit, kjo fest sot ra njavën time, ishte kuptueshme se pa tjetër se do t'a preke edhe une gjatë emisionit edhe do të diskutoj diçka lidhur me alfabetin, lidhur me gjuhën, me shkollimin. Dhe kur e mendova se si do t'a shtjelloj këtë temë dhe si do t'a qoj me emisionin dhe rrim fund, e të flasim lidhur me shkronjat, me alfabetin dhe gjuhën Shqipe, e mendova ta bëj pak ma interesant, pak ma ndryshe se me siguri se gjithë ne sot, se edhe kemi pas ditë pushimi, pra s'kemi qenë punë, kemi fest, kemi qëndru pranë televizorit, ashtu ngrohtë në shpi për shkak se temperaturat veç kanë ra, dhe kemi hasë në misionet ndryshme cilat në përkujtojnë atë historinë 110 vjeqare të alfabetit tonë. Po kemi pas me siguri edhe misione për kongresin, po edhe nëse s'keni pa televizor, edhe në për Facebook kemi pas statuse, urime, na kam përkujtu se si shkon krejt kjo. Edhe unë vendosa që ta trajtojmë në te pak ma ndryshe. Edhe tëftuarat e mija, sot, janë dy zonja, dy shoqe, dy miket mija, shumë të mira, si zakonisht unë e iftoj njërë të mija, ata që i du fort. Dhe pa humë për kopë asfak, dhe t'ju prezentoj me njerë. Këtu afer e kam Frosinën, Frosina Pandurska Dramikanin. Frosina, ta thash emrin cakta, po se gjithmon kemi problem. Frosina Pandurska Dramikanin. Dramikanin. Me kjo e kja, po? Me kjo, është në Shqipo. Ato shkronja do t'i përmendim pak ma vonë. Frosina është eftume. Edhe u të tua. O, faleminderit, zemërje. Për pse të konftu sot e diskutojmë pak ma vonë, ta prezentoj edhe tëftuarën ti me dytë loqken, ta me ka colën. Është Arlinda Baftiu. Arlinda, mirë se erdhe në pasdite si kjo. Mirë se ju gjeta, është shumë knajtësi edhe urime që ta shtu shikues dhe festën. Faleminderit. E po, arsyeja pse une pikrisht ju kom zgjedh juve dyave, me qenë sot me mu në mision, është se Frosina, faktikisht nuk është shqiptare, është maqedonë se mirë po shqipën e flet, fantasti, fantazi. Bile pak ma mirë se disa, mos ty në detajet, në fletë shumë bukur edhe më kilon për shtypje. Ndërsa Arlinda është një ishë në tanë se e jemja, cilë në respektoj shumë, cilën e shohë une si ashtë një sukses timin veta nakë që një nëzase e jam ja ka rritë majat edhe kam rri shumë. Edhe për atë arsye du me ju dyja të shtjelojmë pak punën e gjuës, punën e dialekteve, spari për shemull me Frosinën, ma si që jemi veç të gjua Shqipe, pse bre loshkë? E ki studiu Shqipën. Pse e ki zhjetë? Qka të ka vytë? Është shumë e fështira, pajto është? Po, shumë vështirë, shumë vështirë. Unë do thotë u regjistrova në Fakultetin Filologjik në vitin 2002. Ishte shumë interesant jo vetëm për mua, por edhe për të afërmit, për njërzi qenjef, edhe të gjithë kanë pyetur, o, vërtet, pse? Edhe unë, për shembul, për mua ishte shumë interesant të vëzhgoj transferimi të ndjenjës ndaj gjuhës Shqipe, po them nga bashkësia ime, tek Maqedonasit, pas studimit tim rreth 2006, të gjithë kanë fillu të mësojnë, u hapë edhe dega për përkthyes. Unë kër u regjistrova isha me grupë vetëm shqiptarë, dhe thotë e kam studiuar si gjuhë amtare, edhe mendoj se falë profesoreve dhe kolegët e mija, unë e mësova gjuhën më shumë me dëgjim se sa prej libra. Ski dit asë një fjalë para prakisht? Ka ditur vetëm baza e parë, unë të një dua edhe të përshëndes gazetarja Filiana Koka, do thot, ajo ishte mësuesja ime e parë, që më ka përgatitur për testin e parë, për hyrjen në fakultet.
Ashtu që pastaj e di se vitin e pare kam pasur shumë vështirë edhe vitin e dytë deri diku, pasi kam mësuar në mendje. Mm-hmm. Nuk kisha fjalor, nuk dita shumë fjalë që të shprehem natyrisht. Mm-hmm. Ashtu që kisha shumë kuptim nga profesorët, edhe jam shumë e gëzuar, edhe falenderoj po ashtu për atë. Ke pas miq të shqiptar me cilë t'je mundu pastaj? Po, edhe po ashtu duhet të përshëndes Mirjeta Bekteshi, ishte kolegi ime më e mirë dhe shoqe ime më e mirë. Edhe ajo më ka ndihmuar gjithmonë, kemi mësuar së bashku, mm-hmm. Ashtu që ishte një eksperiencë shumë të mirë. Dhe tani gëzohem kur komunikoj gjithmonë me shqiptarë nga Maqedonia, nga Kosova, nga Shqipëria dhe mund të flas lirisht dhe nuk duhet të flasim në anglisht për shembull. Po, si që ka ndohet për para kur se ke njoft gjuhën. Po. Po, ti kryesisht e flet një dialekt, atë ke ma let edhe ta kuptosh edhe ta flasish, atë gjus unisume, që themi ne ajo është kryesisht dialekti tosk, mirë po ka aty disa ndërhyrja, të pakta janë ato dialektit gek. Ke kështu problem kur ta kon diken që është gek edhe e flet, atë gegnishtën e pasër, ose këto që janë slang, edhe janë pak ma të shtira me i kapë në vesh? Unë zakonisht i kuptoj dialektet deri diku, do të deri sa është shqip, e kuptoj, por deri sa është miks nga gjuhët të tjerë, atëherë ndoshta nuk mund të kuptoj ndonjë frazë. Për shembol, kam bërë shumë anketa në për disa fshatra në pjesën e Gostivarit, dhe aty kisha problem, do thotë e kam kuptuar gjithmonë kontekstin, por disa fjalë më kanë... Besëm edhe mu mikin disa fjalë, apo Alinda, ati kene dhe ti? Vetë nëse më lejohet me ndërhy. Në fakt, ka shumë të folme, përveç dy dialekteve kryesore, që është Toska dhe Gegja, ne kemi shumë të folme në çdo qytet, përthuj se ka dalime në të folur, edhe disa raste kemi probleme dhe qyteti me qytet me i kuptu disa fjallë caktume, kështu që e ndjejmë plotësisht atë që ju që keni studiu gjuhën Shqipe, keni edhe më të fështirë atë pjesë. Pa marë parasysh, edhe pse kemi pak fështirë me kuptu, që kom pas edhe une eksperiencat njëta, si Kosovare kur kom ardhë në Maqedoni dhe kur kom digju në cicilin qytet që e ka të folë më në vetë, une e tepër i du. Tepër më pëlqen edhe shumë i respektaj. Në fillim ndosha kom pas pak pengesa ose më ka pengu dhe një y që është bë i, mirë po tash i respektoj gjitha, për kundra zi kom qef, edhe nëse kom mësafir të qfar do ane, me e fol dialektin e vetë. Unë të kisha nejtë edhe ma tutje të tema e dialekteve që do të ashtjelojmë, mirë po du të shkëpute me njerë pak, përshkak se e kemi një blog publicitar. Shkojmë me publicitet. Dhe rikëthejemi në studio pas publicitetit, të vazhdojmë biseden, vetëm të dialektet, unë e kam ka shumë tem delikate, se i du shumë, i du fart, edhe i logaritë të bashkum, mirë po du prap t'i komentoj pak. Adlinda, ti kishë kru në të dy dialektet, apo? Ma vonë do t'na lexojsh poezi tuja në të dy dialektet nga një, besoj se i kishë gjithë. Frosi, gjatë publicitetit, përmendit diçka bashkë për dialektet në kohën kur ki qenë në Tiranë, kur ki qëndru një ujdit, të kanë logaritë kosovare? Po, sa po e hapa gojen, të gjithë me kanë pytyr, aty e kosovare? Jo, po themë, unim nga Maqedonia, po studiu e gjuhën Shqipe, jo, kosovare. Pastaj, kur kisha shumë raste të udhëtoj dhe të punoj në Kosovë, zakonisht ishin kolegët, nuk kishin qartë. A jam nga Maqedonia, a jam nga Shqipëri. Ke qenë enigme, vërtet, s'ka ditë ka me u ka. Ose nëse dikush ka dëshurua të godisë, me qëllu, zakonisht kanë treguar aha nga rajoni i Prespës, ndoshta je. Edhe ishte interesant se prej Kosovë, për shembull, mendoj se rajoni i Pejas është gegishtja më e fort nga ato
persona që unë kam takuar dhe kam folur, edhe në një takim kam folur me një djalë, edhe ai kishte një dialekt shumë të qartë, edhe unë po them, a je sigurt se je nga Peja? Ai kishte dialektin gek të qartë ose jo, këtë më shumë se sikur në Tosk. Edhe po them çuditëm, po them dialekti e keti shumë të qartë, nuk është tamam dialekti i Kosovës ose gegishtje. Edhe ai më ka shpjeguar se ka punuar fort, ka lexuar shumë libra dhe në fakt tani ai më shumë e përdor gjuhën letrare ose më shumë dialekti tosk se sa kosovar dhe gek në përgjithësi kanë aftësinë që ta ndrojnë dialektin edhe të përshtaten sepse na e kemi lehtë. Nëse është gjuha jonë popullore, ajo gegja që flasim në shtëpi edhe në shoqëni, unë e shumë shpesh e përdori edhe në emision. Gjuhën letrare të cilën e lexojmë edhe e kemi në shkollë, nuk e kemi probleme edhe komunikimin, ty cilit pëlqen Frosina personalisht? Unë pasi kisha më leht kur studiova e kuptova më leht gjuha standarde të them, ose atë shprehje që është më tosk, ku tingujt janë më të hapur, jam më shumë për dialekti tosk, pasi unë e di në procesin e mësimit, e kuptova gjithçka së pari në dialektin tosk, por kishe shumë profesor që flasin në dialektin gek, edhe e kishe shumë vështirë ta kuptoj në fillim, pasi shprekja është e mbyllur. Edhe është tjetër melodi. Po, tjetër melodi edhe ishte më vështirë për mua të kuptoj. Tani nuk e kam atë vështirësi, por mendoj se ndoshta gjuha shqipe është diku në mes. Mes këto dy dialekte të mëdha. Arlinda? A, anon ka ndonjë dialekt pak ma shumë, a e ki edhe të njënë në njënë? Varet se ku e përdorë. Për shembul, kur shkruj, natyrë shumë më vjen të shkruj në të folë me në timë, ndoshta nuk është asë gegnishte e pasër, po edhe si t'il besoj që nuk e di unë poezinë e konceptoj si një loj lirie individuale edhe nuk e sforcoj tjetë asë gegnishte, asë të skrishte, për asë tjetë në standarda, ashtu si mdela, ashtu edhe lë, po edhe pse gjithmonë redaktorët kanë tentativën me këthy në standarde ose me i dhe një farloj identiteti më të sakt, po më besoj që edhe ashtu si e natyrshme është më originale, dhe përton edhe më shpejt, nuk kam hasë ndo njerë në keq kuptimet të tila, nëse poezia ka qenë për shembul në të folme, nëse në ka qenë në gegnisht, dhe të mos kuptohet për ndo një... Ka qenë e pranume... Absolutisht, shumë e pranuar edhe mendoj që ka godit edhe më fort kur ka qenë e til, kur ka qenë tjesht në të folme në time. Absolutisht, sepse nuk mund të nglon njët motive nëse sforcon edhe ja jep një gjyrim tjetër. Ta zëmë për shumë poezia Fustani i Nanës, që është ledzu pak më shumë edhe që është shpërbly. Po, edhe është shpërbly në një festival shumë të rëndësishëm edhe nëse do të kishte qenë një problematik e til, besoj që juria nuk e kishte pat arsyshme asë me vlerësu, nëse mirët për basë që nuk duhet respektuat e folmja ose diçka e til. Po prapë e shoj që nëse unë e kisha këthy në standarde, e kisha bë fustani i mamit ose fustani i nënës, prapë unë nuk e kisha ndje më fuqin e njëtë, sepse nuk e di, arti besoj në lion me qenë edhe pak ashtu rebel, me respektu atë që është gju e shpirtit, mos me e sforcuar në asë një loj mënyre, edhe besoj që ashtu është edhe ma depërtuse. Bravo. A ti e drejtuse e emisionit, e ke emisionin të anë gjithë. A ty i ki pa tjetër, a ty i pak ma oficiale. Po, se të duhet respektuat gjuha standarde në përdorim zyrtar. Une pak e thej këta, pak e pritri. Edhe unë shpesher i ki, po tentoj të pakten me mbajt gjuha standarde, se nga njerë dhe marim kritika prej redaktorve, që redaktorja ime që të mund më thështë, atë këmë ma një gjilpan me ta shpu gjuhën, se po thu A, nuk po thu A. Po, nuk e di është në atërshmëria jone dhe prapë është e këndshme, pësoj gjitha të folmet janë shumë të këndshme dhe janë pasurie jone a shpirtrore. Nëse bazojme në artin që ka dalë prej gjdolloj qyteti shqiptar,
është një lloj trashëgimie jona shpirtërore që nëse deformohet edhe kërkojmë që mos jetë e tillë, nuk besoj që e ka peshën e njëjtë. Hajde tash t'i kthejmë këngët e Shkodrës, ta themi në gjuhë standarde. Pika jote do. Humbet gjithçka besoj. Ken kenuri bukunis nuk si me standardizu. Domethënë, është një lloj pasurie e pamohueshme shpirtërore që unë e du edhe e veçoj, edhe çmoj jashtëzakonisht. Sigurisht, bravo. Nëse je gati, përderisa jemi këtu te dialektet edhe te poezitë tuaja, përmendet që ke marrë shpërblime, nuk është ky vetëm për fustanin e nanës, ke shumë shpërblime tjera, ti je prezente gati në secilin manifestim kur bëhet fjala për poezi, ti asociacioni jam i parë për poezi. Poezi Arlinda, ti du shumë, ti azuroj, unë kam edhe librin tënë, si dhurat, faleminderit. Libri yt i dytë është ky që e ki ndorë, është nga Gjepi i Zemrës, e mundohë me thonë atë gjënë mirë sot, se na Kosovar dhe kemi një gjë dhe një që. Unë halonu ki daloj tërë. I diskutojmë edhe këto pak ma vonë, pse jo janë interesant, edhe nëse spriton e di që s'ki qef, mi lexu poezitë e tu. Po, po të aprishi qefi. Po, që di që musë më aprish. Edhe na i lexën se më të vërtet janë bukra javlen, pra cilën do që i kisë gjithë të parën, u në knaqëna. Është diçka interesante në poezitë e mija, që kur motivi është nana, ose është gjyshi, ose është ajo pjesa që unë kam prej ardhjen e Kosovës, më ikë vetë poezia pak në të folmën e Kosovës. Edhe po e lexoj një poezi që titulohet Paja e Nanës. Është më shumë, nuk do kisha thënë që është gegnisht e pasër, po është më shumë e folmja e Kosovës. Në pajën e nanës i kam gjetë palu e rrugët e përbaltuna, e puën themrat e qikës që zvarritën kahdrita, e tu e ecë në përërsinat e kohëve të ftohta, bahen vigani luftrave në kangë të trimnive të pakëndume. Paja e nanës që ndisën me gjulpanat të djerëzve takulta, lulu e më urti të zanave të malit, në pejtë e kushtë të gjamave të heshtuna. E bardh paja e nanës, me qashaf të mirësive të pa epuna, që shtrohen gjanë me mbulu e tanë ersinat. Qilma sandëkun e dritës, qilma djelin të marë zemrën, edhe pështjelën prap në lakun e bebës që e keprua në paj, të rritëm edhe njëherë në djelin të andë. Unë guta me lezu shpejt mësë me mprek emocionet. E mu edhe shpejt kërë lezove mprek e emocionet. Frosi, kapet diçka, besiguri. Jem kumbur në disa... A jem në disa, po, e besaj, besiguri, është e kuptushme. Por konteksti, po. Mirë, pa, jo. Mune di se ty të pëlqen poezia gege, ajo. Cili është aje që e favorizon poeti i cili shkru në gegnisht? Shkrimtare. Është se cili ma i mirë se tjetëri. Ta zhvonju, ju keni sjellë në skenë edhe shfaqen e fishtës, edhe e kemi pasë sa i fuqishëm është fishta, edhe në këtë ko, edhe sa e bukur është melodia e asaj që a i shkrun. Nuk e dim duke që gegnishti a i rrim pak më bukur poezisë se sa dialekti tjetër është gjykimi më personal, po gjithës si fishta, mjeda, po gjithashtu ka edhe të ri që shkrujnë në gegnisht, është qëndru në një loj farë, ndoshta është bërë pak tendencë me shkrujt në gegnisht, gjithësi ka poet mirë shumë të Shkodrës, që shkrujnë shumë bukur, një për i tyre është Klodian Kajashi, që unë e adhuroj në kuptimin e plot fjales, po edhe të rinjë që unë i njënë në Prishtinë, që shkrujnë në të folmën e Prishtinës, janë briljante dhe shumë originale poezia atyre, kështu që i du krejt ka pak. Pa, perfekt. Edhe tash më sprita edhe njerë, se tash unë dzeve, janë njëse me ledzu, edhe një tjetër në gjë... Unë fakt kom shumë pak të shkrume në gjuhën standarde, po e kisha lexu veç një strofë. Ma me qef ta kisha recitu drejt ra gollin, se sa që kisha lexu poezit mija, po okej, po e lexu. Po neve nga intereson, ti qka ke shkru për gjitha ata që nuk të kanë di gjuhë ma erët? Po e lexu një strofë të poezist Anda Karana, fjale Anda Karana është fjale gjuhës sanskrite, nuk është e gjuhës shqipe, po... Më shda është ta përdori përshka këse gjuhe sanskrite, ka fjallë të tila që përshkrujnë komplet një fenomen, që nuk ndodhë në gjuhën shqipe, ndështa për këtë shkak nga një herë e ngarkojmë gjuhën shqipe edhe me fjallë gjuhës anglezë, ose të tërme treja. Ose në gjithë me vezdim, si që prejme, përdorim edhe përdorim diqka të gjuhëve të dashura internacionale. Ok, për ledzoj vetëm një strofë të poezis Anda Karana. Trupi i vjetër veshi turpin e ri. Petku në arnosër me lëkur mërie,
e shpirti i vjetër flet qet-qet në qiellin e ngrysur të qytetit antik, ku e ngulfatën dhimbjet e shekujve. Por shpirti nuk vdes kur, e si mund troj neshtrat me lëkurën. Vetëm një strofë sa për ta ilustruar dallimin mes asaj standardës edhe djegës. Faleminderit se e di që me të vërtetë ki bezdije nuk don me lexu poezi tuaj apo ma bën e qefin ta di për nder. Shumë faleminderit, frozi kjo ke pak më. Po, dallimi. Tregom se ishte një moment aty ku i përmenda shkronja, të më kujtu që të komentojmë pak këto shkronja tona, ka që të mira. A, ki pas vështirësi ma shumë me y, kur dy gjoj une... Jo shumë y, por dhe, normalisht. I ki pas në fillim vështirësi këto shkronja që ju nuk i keni? Po, pa tjetër. Po së qërish në fjalla më të mëdhenjë, ku ka shumë... Për shembull bashktingëllore të ngjitura? Bashktingëllore. I kemi do fjalla. Për shembull në maqedonisht nuk ka raste ku kemi katër bashktingëllore. Pse keni do fjalë maqedonisht vërf prst. A po. I keni edhe ju ato të më të shkurtra? Po, ka. Por kur ke për shembull, nuk e di, 24 shkronja dhe gjysma. Po. Ishte vështirë në fillim, por mendoj se më rëndësisht është që së pari veshit të mësohet, dhe pastaj ka një fazë ku fillon të mendosh në gjuhën Shqipe. Dhe atëherë është më lehtë, nuk ke vështërsi të shprehesh. Po, e vërtet është, edhe une e them të njëjtën, për shkak se edhe une kom qef shumë e di gjuhë, edhe e di se vi në atë fazën ku filloj me mendu fletë edhe gjuhë tjera, përveç këto dyja që i dim që i din. Unë duhet të përmend, kam një shoqe shumë të mirë, ajo ishte për 7 vjetë në Maqedoni, është nga Polonia. Në fakt, ne u takuam në Tiran, kur ishim në atë kursin për gjuhën Shqipe. Atë keni qenë prej gjithë botës? Prej gjithë botës, edhe nga Amerika, të gjithë të ta që janë nga në degën për gjuhën Shqipe, kanë pasur mundësi që të mësojnë vetëm gjuhën Shqipe për një muaj në Tiran. Edhe aty u takova me atë shoqen time, Marta, ajo ka punuar në ambasada polake në Shkup, edhe ne, pasi edhe ajo e dinte edhe fletë gjuhën Shqipe shumë mirë, gjuhën angleze po ashtu, edhe ajo kur ka ardhë në Shkup të punoj, ishte e ka mësuar gjuhën maqedonase, për shembull për 6 muaj deri në 1 vjet, ajo ka folur shumë qartë, maqedonisht shumë mirë, edhe ne patëm raste kur fillojmë të flasim në maqedonisht, kalojmë në gjuhën shqipe, kalojmë në anglisht, edhe ajo më ka pyetë, Frosi, me çfarë gjuhë tani po flasim? Edhe unë po them, s'ka lidhje, duhet të kuptojmë, nuk ka lidhje me çfarë gjuhë po përdoremi. Ishte shumë interesant. Frosi, ta mbron mend diçka me të pyet, se tash më kujtu fakt Arlinda, ti më keni njoftu mua me Frosinën. Mbaj mend kur jemi taku, kur organizojshit këto tregimet e pjeshkave, na dyja ishem folse atë mramje dhe prej atër njifemi, edhe më kujtuot kur ki tregu disa rase këshu që janë pak ma qesharaken, që të ajo ishte mduket edhe tema herë në parë, ose s'ka pasi, ose shme ransi, po, pëtëm e di që diçka ka qenë lidhur me gjunë, ke këshu raste, që janë komike. Tani isha parë disa ditë në kontrol, në mjekë dhe ajo infermierja që shkruan, ka shkruar Frosina, dhe unë po delë dhe themë, faleminderit shumë, edhe ajo u habit, a kam shkruar mirë emrin? Po, jam Maqedone se për vetëm e flas gjuhën Shqipe, ta mama ke shkruar, ishte interesant. Pastaj në kohën kur studiova në fakultet, kishe shumë raste, kur kam gabuar fjalë opozitarët që janë. Për shembull, profesori thotë, faleminderit Frosina, mund të dalësh, edhe të lutëm hape derën, edhe unë e mbyllë. Pasi mendoj se hape është mbyllë. Në vitet e para. Ato janë fillimet, me siguri. Fillimet, po. Se besoj kështu gabim është ma vonë. Arlinda, du me dalë të ti, se gjithmonë po mbesin do tema pa u full, po gutë nga mi prek kretë ato që ja kumë pasë në plan, për shkak se të kom dzanse dhe po du mu kapë me ty, me full pak për shkollën, për gjuhën, shqipen, për gjithësi,
për gjeneratën tonë dhe unë kam një përshtypje që ka pak vështirësi gjeneratat e reja në të shprehun. Tash ka pak si ti, kështu që shkrujnë, që mirën, që kanë librat vëtu me kretë. Si e ki përjetu ti, fakt, shkullimin tënë, edhe fillor, edhe atat mesme, sa keni pas shtypje prej arsimtarve, profesorve gjuhës shqipe që të mësohet sakt, përveç bukur shkrimit edhe drejt shkrimit. Se mu, sparet që kam pengon, është fjala muzikë, se nuk shkruhet ashtu si duhet, ato ëjat në fund, kryesisht ato ëjat në fund që nuk i dini bashkë qaq mirë. Trego më pak rrugën në këtë eksperiencë. Në fakt, unë kom pas fatin që në shkollë fillore të kem për mësues të letërsis poet. Edhe gjithmonë ka qenë impenjimi i tyre më i fortë që ne të lexojmë sa më shumë libra, të njohim gjuhën standarde sa më shumë, po unë gjithmonë kam qenë ai rebeli që ka shkrujt në të folmen e vetë. Por kjo më është respektu, por nuk mund të them që asu nuk bëj gabime drejt shkrimore, sepse si që përmenda unë nga origina prej anës së nanës, po edhe prej anës së babit jam me preadje kosovare, edhe në të folmen e shpis neve nuk e përdorim qën, ose nuk e bëjmë dalimin në të shprehur të gjës, edhe e kam pas si problem gjithmonë në shkollë fillore, po edhe në të mesme, edhe... A i momenti kur pysim ashtë që e fort, atë që e but. Po, atë që e but. Ose ashtë gjë e fort, atë gjë e but. Ashtë me bisht, apo bisht. A që farë që e, me qëllës, a me vi. Edhe mbaj mend që gjithmonë hartimet e mija me shkrimë, edhe pse kanë qenë ndoshta shumë kreative të shkrume, kanë qenë plot me ngjyrë të kuqe prej gabimeve drejt shkrimore, edhe nuk më vjen turp me tregu këto. Po, nuk e di, unë e kam pas shumë pasion leximin, e kam pas shumë për qef leximin, edhe mendoj që është mënyra e vetme për me kriju fjalor, po edhe për me njoft gjuhën tënde edhe më mirë. Në anën tjetër, Nana ka pas shumë qef gjithmonë që unë të ledzoj, sepse vetë ka qenë me profesion arsimtare gjuhës shqipe dhe gjithmonë më ka sugjeru libra, më ka sugjeru përmbajtjet ndryshme që më ndihmojnë mu edhe në drejtë shkrim, se Nana akoma më përmirëson. Nana akoma më përmirëson, sa erë që kam dojnë një dilem e pysë. Edhe nuk e di, po besoj që kjo lloj kulture duhet krijohet prej në fëmiri. Neve faktikisht shumë pak i lëm të rritë që të kene dhe mendimin e tyre. Edhe përdiri sa nuk i lejojmë shumë apsir të shprehurit, nuk mund të presin që nesër pas nesër të jenë të artikulum. Neve jetojmë me një shoqëri ku më të voglit i thuhet hesht. Edhe asnjëherë gjuha nuk mësohet përmes vetëm të lexuar, gjuha më shumë mësohet përmes dëgjimit, siç e përmendi edhe Frosina, madje edhe fëmijët gjuhën e mësojnë duke i dëgjuar tjerët, jo duke e lexuar. Edhe sigurisht edhe përmes këngëve, apo më si që se kisha pa qef në fund pak më lidhë edhe te muzika, edhe aty hasim në shumë dialekte, në varet qëfar lojt muzikës e ndigjojmë. Frosi, ke me siguri ndigjon muzikë shqipe, ke ndigju edhe ma përparat, ka ndihmu pak ato me këshu melodikisht me mbajt me ndë një fjallë, unë anglishën është e këmësu? Prej muzikës, prej këngëve? Më shumë e mësova duke dëgjuar radio. Edhe duke dëgjuar lajme. Me muzikë? Jo, me muzikë, po themë vetëm... E me muzikë ke kësho i din këto artistët të tani, i din gjanë? Më pëlqen shumë këngët e reja të pop muzikës që ishin hita këtë verë. Edhe pasi isha në Shqipëri, i kam dëgjuar aty edhe shumë më pëlqenë, dhe të janë shumë moderne, edhe ata janë në dialekt po ashtu. Mendoj se më shumë ishin prej Kosovë, nuk tani nuk kujtojmë në emrat. Përzimje, Arlinda, onë e ty ta e di shrije, nuk dishaj,
e di kanë e ki pasë mësuset muzikës, për të me të vërtet ki pasë gjithmonë shie e të përgëzoj. Une për fatë keshë duna me mbyllë bisedën këtu, përshka këse përdu me shfrydzu ato minutat e fundit, bashkë të lidhëm me muzikë edhe për fund të ndigjojmë këngën e alfabetit, përse të ndami, mirë po, du t'ju falenderoj shumë, shumë, se bashku knaqa, Prisina, shumë falenderit, kjo është shpia jote, në fakti. Edhe nuk thash urime ditën e alfabetit, edhe ishte kënaqësi që të jem pjesë e emisionit. Gjithashtu, Arinda, falenderit shumë edhe prejte. Shumë falenderit shumë keftu, jom knaqëm. Bashku knaqa edhe une. Shikuj të nderuar, pra ka që ishe për sot, ne ndahemi që të ndigjojmë për fund këngën e alfabetit dhe shifemi nesër pas dite për herë të fundit këtë javë në 16:20. Miropafshim.